熟悉有点你也迷手Një ftyje që kjo nuk ndodhet. Edhe mos unë këshyrsin në për filma, se nuk është e feje, se është dhurat. A ta thiri policin? Jo, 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 ishë marë policin, nuk janë në bëzhli. Këtë mbet pa shëshni, mos të shënë shëngishtet. Shëshnia nuk ka lidi kur gjo me dorë të eme. Gjitha të vjedhe që i këna bu, ato rahje, tentativ për vrasje. Merë një frymë nga dalë, lehtë, edhe i mbëllim sytë. A nuk mujte me punu dikën tjetër pa ardhën këtë shkolla? Apo ma vjen një rogu në përrishke. Që, mu shambull që se më pëlqenj. Ato që janë shumë moderne... Po flasë për atë që është e imja. Ma këthe koletën. Dhe më thane se qesëm ta kem ty me Blerinën, bërë gjelohet. Ju gra është kësi meditimi si mësu si Jackie Chanit. Rënë 5 minuta me sy më shëllë dhe lëshën energji kështu, tëpë me flokë.